Ngeli sepse kështu ta ka caktuar i madhi Zot aty. Pra, pregatitu për këta, o vëllezër. A e mëlla i ditë me bamirësi. Me bamirësi. Pse? Këto do të ndihmojnë ke shpëja tjetër. Aty në banesë varrit. Kjo do të ndihmojë shumë. Do të shkojë përpara teje atje. Ke për ta gjetë atë shpëjën tjetër atje? Me dritare që shikon xhenetin. Ke për t'i gjetë melekët e Zotit xhele xhelaluhu, duke të prit, çfarë presidenti? Presidenti bile ku e ka naj ven atje në xhehenem se ka vra njerëzit, ka shkatërru popullin e vet ai. Vazhdo në këtë dynja, bjeri, po kujdes, se do hysh atje. Ndërsa këtë njeriun, Pra që i ka rujt këto farzet, nuk i ka hym hak në atij, po ju ka bo dhe mirë njerëzve të tjerë. Pse ka thonë ça më ka ra në dorë, më ka dhonë i madhi Zot. Gjithë për vete s'kam ku ta çoj, do t'u jap edhe tjerëve.